ya Rabbel Alamin. Po themi rundi i dytë, rundi i parë ishte rahmet. Rundi i parë ishte rahmet, mëshirë, ashtu si e ka ndaj madhi Zot, krijuesi i ditës dhe natës, javës dhe muajit dhe vitit dhe kohës. Allahu e ka da këtë muaj të bekum 3 runda, 3 pjesë. Pjesa e parë, tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, awwaluha rahma, tha 10 ditë që i parë është rahmet, wa awsatuha maghfira, dhe rundi i dytë 10 ditë që i mesëm tha është maghfiret, wa akhiruha itqum minan niran, dhe 10 ditë që i fundit është amnesti dhe liri nga zjarmi i xhenemit. Allahu na liroft inshallah. Pasi që jemi në rundën e dytë të maghfiretit, që do me thonë të faljes së kusureve, lusim Allahun xhelleshanu të na boje maghfiret inshallah. Lusim Allahun dhul xhelal që sa ka njerëz të sëmur, Zoti t'i shëron. Sa ka njerëz të burgosur pa fajshëm, Zoti t'i liron. Sa ka njerëz të idhërum, Allahu për hatër të Ramazanit me zvetet i pajton. Sa ka njerëz që sot janë në gurbet, të përmallum për kafshatën e iftarit në atmosferën familjare, Allahu ata t'i përgëzon dhe t'i mbron nga çdo e keqe dhe me rrezik halal t'i furnizon. Ne lutim Allahun dhul xhelal krejt ato që hartojnë dhe hiç nuk pushojnë, që muslimanëve neve zullum të na bojnë, Allahu me zullumin e vet t'i shkatron Jannatul Firdausin nasip na ban. Xhamati jam i dashur dhe shumë i respektuar, ne thamë se në fillimin e Ramazanit, gjatë këtij muaji të bekum, do t'jemi bashkë inshallah taala me atë mundësinë të cilën na i ka dhënë Allahu dhul xhelal në shpjegimin e surës Yusuf. Dhe arritëm deri te ajeti 9 dhe ajeti 10, që do t'jenë inshallah piknismja e jonë e ligjëratës tonë në këtë ditë të madhe të ditës që është një prej ditëve të Ramazanit. Allahu dhul xhelal Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam e stimuloi me këtë sure. E stimuloi që ai të vazhdon në rrugtimin e tij pejgamberik, profetik, që të shkojë drejt qëllimit të vet dhe realizimit të misionit të vet, ashtu si e ka mësuar dhe e ka kërkuar Allahu. Por këtu del në shesh se sado që Allahu dhul xhelal e ka përzgjedhë Resulullahin alayhi salatu wasalam, sado që Allahu dhul xhelal e ka ngrit dhe e ka dallu dhe e ka kriju ashtu si e ka dash për vetvetën e tij, prap është një realitet se Resulullahi sallallahu alayhi wasallam, të dashurit e mi, jetë njeri. Çka do të thonë njeri? Do të thonë Allahu e ka kriju besher, e ka kriju prej gjakit, e ka kriju prej eshtrave, e ka kriju prej mishit, likurës, dhe ja ka zbukuru këtë që këtë me një dhuntit Allahu që e ka emrin shpirt. Dhe sado që të Allahu gjelle gjeleluhu, Resulullahin alayhi salatu wasalam, që e ka nderu, kjo nuk e ban Resulullahin të dale nga origjina e tij të qenurit njeri. Resulullahi sallallahu alaihi wasallam ka hangër, ka pi, ka flet, ka punu, ka lind, ka vdek, ka pushu dhe u ka lodh, është martu dhe u ka shtu, ka pas nevoj për gjërat që kemi nevojë edhe na. Që do me thonë kjo e fukmi larg asaj edhe jashtë, që dikush të thoje, ai pejgamber ama ai diçka, po jo be, dhe ajo kon njeri. Kur kanë ardhur 3 njerëzit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me vizitu, ngoni mirë vllaznise që këtu bëhet gabimi shumë i madh. Kanë ardhur 3 veta me vizitu Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, 3 djem të ri. Njeriu kur është i ri pak si ta marre ana, del edhe ndoshta neudhu billah, Zoti na ruajt edhe pishinave. E kur dale ai i rivi pishinave, ai bën çrregullim, ai bën zullum. Kanë ardhur 3 djem të ri në Islam, kanë ardhur të vizitojnë pejgamberin alayhis salam. E kanë besu pa e pa. Po kanë jetu jo në Medinë, kanë jetu
jashta qytetit të pejgamberit a.s. Dhe kanë vendosur shkojmë ta shohim pejgamberin a.s. Kur kanë ardhur Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka qellu që mos të jetë prezent. Dhe kanë hije mrena, ka thonë kur kthehet, ka thonë valla nuk dihet. Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka shku. Kur kthehet na nuk e dim. Ka thonë po na s'kena shumë kohë për me e prit. Atëherë çka po bëjmë? Po him po e vizitojmë nanën e muslimanëve. Bashortën e pejgamberit alayhis salatu wasalam, në këtë rast Hazreti Aisha. Dhe him në xhami, Hazreti Aisha e ka pas një vend, një qosh në xhami, e ka pas me perde. Dhe Hazreti Aisha ka dalë pitë shtëpia vet aty, kur ka nërë delegacion të Resulullah s'ka kon aty, apo ka ndodhur në Medinë diçka, ka ndesh me marr dije nga Aisha, i kanë çu haber Hazreti Aisha ka dalë mas perdes. Edhe ju ka përgjigj pyetjeve apo kërkesave të ative të cilët kanë pas pyetje. Këtë rast të 3-3 kanë ardhur dhe i kanë thonë ja ummah. Ka thonë oj nana jon. Gratë e Resulullah sallallahu alaihi wasallam mbas Kurani Kerimit llogaritën që janë nanat e muslimanëve. Nanat e muslimanëve. Çashtu si e ki nanën tane, çashtu në çat dispozicion edhe hukëm është bashortet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kanë thonë ja ummah, oj nana jon, sifi lana Rasulullah. Na kina me pa pejgamberin alaihi salam, po s'është, a mund na i përshkruan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë çka ju intereson? Ka thonë na intereson neve pejgamberi alaihi salatu wasalam sa agjeron. Tërë interesant. Ka dikush ka vullnet për agjerim, edhe e gjen ambëlsirën e agjerimit në shpirt mrena, kënaqet me Ramazan. Edhe ka plot për muslimanëve thot ta kish bën Allah tan jetën Ramazan se u kënaqem. Të rrallë janë njerëzit të cilët në shpirt nuk e nin kënaqësinë e agjerimit. Përgjithësi muslimanët kur vjen Ramazani kënaqen. Ndërsa munafikët, hipokritët, kur vjen Ramazani ato vetë që janë të agjerueshëm para njerëzve, ndërsa pimrena thënë o kënaqen bre, o kënaqen këto çka s'po agjerojnë. Neudhu billah, ai që thot kështu ka në zemrën e vet smuje që e ka emrin nifak, munafiklëk. E pyetën thënë na trego si ka agjeru pejgamberi alayhis salam. Thot Resulullah kur i vjen Ramazani agjeron tan Ramazanin. Ka thonë po jashtë Ramazanit, ka thonë jashtë Ramazanit Resulullah alayhis salatu wasalam i agjeron ditët e bardha, 13, 14, 15 të mujit, mbas kalendarit të hanës. Ka thonë po më shumë, ka thonë më shumë agjeron tanë edhe tente. Tanën edhe tenten. Ka thonë po më shumë, ka thonë më shumë, një ditë po lejohet dhe ka leju pejgamberi alayhis salatu wasalam me agjeru dhe një ditë me prish. Dhe ka thonë kjo është agjerimi i Davudit, ama është shumë i ranë. Si ju kisha propozu, ka thonë ju djemtrit janë nisni, se njeri kur është i ri mundet me agjeru, ama kur të plakët, pastaj trupi mo nuk e ma menet, pa vitamina, pa proteina, pa uj, pa langje, se do pësohë trupi dhe trupi e ka, pa tjetër të konsumoje atë për të majtë vetën i fuqishëm. Thot unë, muj ma shumë. Ajo është thot se pejgamberi Allahit, ati Zoti ja ka falë kusuret, unë e thot muj ma shumë. Sa mund është i ma shumë, unë e thot ka me agjeru të në kohën, për çdo ditë. A i diti thot, ojnona e muslimanve, qish është Resulullahi natën? Qish është Resulullahi natën? A falet? Kanë thonë, Hazreti Aisha ju ka thonë, Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, unë e këtë po ja u kalzoj këto, për me e marrë vesh në tërshmërien e pejgamberit a.s. të qenurit njeri. Nuk delaj nga suazat edhe kufit edhe standardet që është insan. Tha Resulullahi fle natën, mos jatësi e be me flet, edhe qohët në sifir, në mesin, në pjesën e fundit, tretën e fundit të natës, edhe falet. Tha e ban, gjdo herë, thot, ban vakit dhe një herë, be fle, hiq nuk qohët. Kur është i lodh, nuk qohët. Thot, kete ka bon se është konë pejgamber, që Allah ja ka falë ati,
unë thot dë falna, hiq pa unal. Unë thot dë falna, hiq pa unal. Ta natën do të kam u falë. Zakonisht, ai që rrin natën, ju keni pasur në Ramazan, shumica e njerëzve po rrin deri në sifir, e hajtën e pak me zor, hajtën edhe pak me zor deri në sabah, ma sabah çka bëhet me ta? Çka bëhet me ta? Po dron bëhet ai. Po s'nin more me prej, me coptu, se ja fut xhumit, ai pik pyetja çohet me ezanin e drekës. Edhe sa për dobi informat, Allahu xhumin e ka bën natën, vëllezër. Sa me flet ditën, flet gjithë ditën, prej sabahit, deri në iftar, vallahi, se në ngin trupin tanë me gjumë, se në merë atë hisën tanë dhe të pushimit, ashtu si mund e merë një sahat me flet natën. Pse? Wa gjaalne lejle libasa. Allah i thotë e kemi bon gjumin të jetë natën, se natën e kemi bo për gjumë. Wa gjaalne nehara me asha, ditën e kemi bo për me shku me punu. Për me shku, me gjallnu, me liviz, me bo aktivitete, me shku, me ardh, me udhtu, me punu, me fitu, me pru rëske vladit të shpia. Dita u ka bo për qatë. Tha, tha dë falë në të natën. I treti, a thonë, oj nana e musliman, unë e kum menue se Muhamedi a.s. nuk u ka martu. Muhamedi a.s. ka met pa martu. Sepse ai i cili don të veçohet me Zotin e vet, gruaja ja merr kohën, se gruaja vër, bere që ketë, mungon që kjo, hajde në market, hajde në dyqan, hajde në pazar, jo të pikin me ndru, jo perdet me ndru, jo atë me ndruja, ta merr kohën. Tha shka, shta i tha kur ti na fol, neve unë e mura vesh, ta se ti ishe bashortja e pejgamberit dhe pejgamberi pas ka martu, dërsa unë dhe të më pengoje muhe me koni martum, nuk kam u martu une, iq, kam e net qështu, pa martu. As tja ishe i thot, gabim, jeni të tret. Jo, thot na, e murëm vesh, e murëm qatë shka na u desht për informatave dhe na dëshkojmë kështu. Dhe shkojmë. Ato tamam dalin për Medines, Medinja i ka pas 4 anë, gjëmat. 4 anë, do me thonë 4 hyrje dhe dalje. Ato dalin për një derës, ka dera qeter hin pejgamberi a.s. Po s'ka ardhë Resulullah s.a.s. si ka nërë sot që ka po vinë këto, blokoje këtë qytetin, 4.000 polic, këtë semaforat mi bloku, këtë se... Resulullah s.a.s. ka esë me njerëzit, kur si ka pengua suftarit, bile njerëzit nuk e kanë ditë që është pejgamberi Allahut. Qa shumë i thjesht, ka ardhë njëri në gjamia dhe ka thonë, cëllë është Muhamedi a.s. Ju, ka thonë, jo, Ebu Bekri, ki Omeri, ki Osmani, po cëllë është, ka thonë, që Resulullah? Ka thonë, që di, pejgamberi Allahit që ka që thjesht, pejgamberi Allahit po hanë me ketë, pejgamberi Allahit po veshët si ketë po, pejgamberi Allahit është insan. Hinë Resulullah s.a.s. edhe ka pas tradit kur ka hinë ka shku dritë në gjami. Provoj e ti kur të vish për rrugës mos me shku direkt të shpia. Shkaj të folbe ti, unë e pi u dhe ku marrë mos me shku të shpia. Po, që shto konë tradita e pejgamberit a.s. ka hinë gjami edhe i ka falë direkjate, e ka falenderu Allahun që ja ka mundësu shnosh e mirë mu këthin shpin. Madam nuk mujna me i bon këtu direkjate, bare me thonë elhamdulillah. Kur t'hish të shpia, mos janis me dal shinave, po mini herë, punën e parë që të thojsh të thuj elhamdulillah, i cili në mundësoj të këthejmë në shpia tona shnosh e mirë. Hini mrena i fali direkjate dhe shkoj të Hazreti Aisha, të bashkëshortja vetë. Tha oj Aisha, tha, a ka dishka të rej? Tha ja Resulallah, pak se para se me arti, tha janë konë, tha një 3 djemë, një delegacion, tha për filan venit, kanë ardhë me të takutije, tha kur erdhën me të takue, kësishe edhe kërkun, tha nga unë, tha që t'ju japë përgjigje pyetjeve që i patën. Qëfar pyetje, tha patën? Qëfar pyetje patën? Tha njoni, tha veti, tha qish agjeron. Tha shka i thave, tha i kalzova që kështu. Qetri, tha veti, tha qish falësh natën. Tha ti shka i thave, tha i kalzova që kështu. A i qetri, tha e murë vesh se ti e martu, edhe ki gra, ki familje, tha unë nuk martona, se gratë tha kanë me mpengu për ibadetit. Resulullah sallallahu alaihi wasallam, gjëmatje me ka pas tradit, kur janë thi ligjet e Zotit, që atëre u ka nervëzu. Nuk u ka nervëzu pëse si kanë shti supës krip. Që është si për nervëzohen shumica e burave.
Salatën ma ki bo e pa uftën. Bukën ma ki bo kështu. Jemeken ma ki bo. Po habe se njeri është. Edhe gruja është njeri, edhe nana është njeri, edhe bia njeri, edhe nusja njeri janë. Bohu i mëshirshëm që të të mëshiroj ai që është në qiell, Zoti Dhul Xhelal. Resulullah i ka dalë damarin ball kur u ka nervozue për shkak dinit Zotit. Edhe ka dalë jashtë nervoz edhe i ka thonë ative të pranishmeve jashtë xhamisë, ka thonë, "Mini herë shkojni të më bini ato 3 knena. Mini herë të prap." Fjala e Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk o konë si fjala e liderëve sot kur folin me rejna. Ato e kanë ditë kur flet Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk rejnë. Ka thonë në nebiu la kedhib, unë jam pejgamberi Allahit nuk rejnë. Ana ibn Abdul Muttalib, unë jam biri Abdul Muttalibit. Kështu e kanë njohur Resulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, i cili e flet gjithmonë të drejtën, kur s'rejnë. Janë shlu një herë se urdhni pejgamberit alayhis salam duhet zbatohet. Kanë shku, i kanë zatet për udhe. Edhe i kanë marrë, i kanë thonë, edhe se ka ardhur pejgamberi sa do më ju taku. Ka thonë, e janë këtu, kanë shku, e kanë përçafu. Ka thonë, a ju jeni ato të cilët keni ardhur me pa. Por çfarë ka ndodhur me bisedën me bashortën time, me nanën e juve? Ka thonë, ja Resulullah, na e dina se Allah ti ka fal këtë kusuret, edhe ti s'ki nevojë, na kina nevojë më shumë me mos se ti. Edhe si thojnë populli jonë, dhe njerë dikush do mu bon ma shka se papa. Po së mbosh ma musliman se Resulullah. Dona për xhamia mundon mu bon ma musliman se Resulullah. S'mon është mu bon ma musliman se Resulullah. Unë e thot ka me bon që ketë. Këtë që ka ki me bon? Sikur këto 3 trit. Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thonë, unë, që ne të lidhna me temë, unë, ka thonë, jam njeri që flej edhe falna. Që do më thonë flej, kam nevoj se jam njeri. Veç Allahu la te khudhuhu sinetun wala naum. Që do më thonë e lexojmë të spidovën, ajetul kursien, të nesh ka thonë Allahu la ilaha illa hu. Të spidovën, la te khudhuhu sinetun wala naum, Allahin nuk e ze kotja. Shka është kotja? Sigur që jetë në ngu dërës shetanit vene, që kjo është kotja. Dërsa neum i thëjnë gjumit, me afut gjumit. Veç Allahu nuk e ze as kotja, kur Allahu nuk fle. Që kjo është zotë jo? Nuk i ikë kur gjanë Allahu. Nuk fle, as nuk e ze kotja. Dërsa Resulullah i është insan, e ze gjumi, pushon. Tha edhe qona, edhe falna. Tha agjëroj dhe e prishi agjërimin. Agjëroj kur duhet mu agjëru edhe e prishi kur duhet mu prish. Pse Allahu ka nevoj nga ti një ibadet që kime e bon me afat gjatë. A i kini po? Ramazan i bajnë tur, u gjumë, fillim. Ketë, masa e kërë të këshirish, pak gjumë, pak domina, pak tabël, pak karta, pak qajtore, pak bosh muhabet, pak qef me hangër me pina për restorana, o që është ta i kina shku në restoran, s'prishit kjo atmosferë. Wallahi me arë me lekul moti ta prish atmosferën. Pasha Zotin e gjithësis me arë me leku me ta marë shpirtin, ta prish atmosferën. Kujdes gjëmat, shejtani vëgël që ka met i palith, a je prish atmosferën. A i ti tët, a be marë është e ki mu qu, marë është e ti të kalzosh se i e për e qëfar muslimani. A di? Nëse prish të irenit, prishe se që ajo ka me të shpëtun ditjen e kiametit. Resulullah sallallahu alaihi wasallam tha, on flej edhe falna, agjërojt edhe e prish. Kur e prish? Kur s'janë 13, 14, 15 ditat e bara, qëra dit nuk agjëroj, e prish. Kur nuk ka tonë e tente, nuk agjëroj, e prish. Mos ta keq kuptoje dikush se Ramazanin e prish. Ramazanin se ka prish Resulullah sallallahu alaihi wasallam as në herë, e ka agjëruar komplet. Tha wa atazawwaju nisa. Edhe unë martona se kam nevojë që ne Allahu e ka kriju burin, pasi e ka kriju burin nga brini i shtremt i majt, brini koci i gjoksit anësh, e ka kriju Havën a.s. nanën e njerëzijës. Pse e ka kriju? Se ka nevoj njeri për grue, buri ka nevoj për grue. Dhe punë të gruja si ban gruja, se një ban buri. Ka ndalë të bura në skuta që shtash.
ato shkojnë nuse. Nuk marrin nuse, shkojnë nuse, Allah e uzoft inshallah. Burri duhet me majt pozicionin e vet burr dhe gruaja duhet t'i krije detyrat dhe ta marrë pozicionin e vet gruaje. Në momentin kur ngatërohen sendet, del spoj, thënë shkijeta, del në gjuhën popullor që plas diçka. Pse? Po i kanë ndru pozicionet. Kuzhina, Resulullah i ka nimu grujes, por nuk e ka pas venin kuzhinë. Kuzhina është e grave, e burrit është tereni jashtë, të punoje, të fitoje, të bere ushqimin dhe gruaja ta përgatite. Mos ngatërohen rolet. Ama sa i përket si fenomen, burri ka nevojë për gruajen, sikur që edhe gruaja ka nevojë për burrin. Në fejen tonë nuk ka une shkoj atje nalt në për kodra ta baj një xhami të vogël manastir, edhe të mshel në atje edhe të bona, shka i thonë me ative priftave? Kallugjer. Kallugjer edhe kallugjerk, vlezër të nderit dhe motra të nderit që qesin kopila nër tavolin, s'ka në islam. Ajo hoqë dhe martosh, ajo gjenic martosh, ajo musliman martosh, ajo muslimane martosh, ndërsa në fejen tonë nuk ka që të ndahësh për jetës unë e vesh ka mua. Jo. A do në më konë musliman, ki me jetu në mesin e njerëzve, ki me jetu si njeri që shtu si ka jetu Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dhe ka thonë, men raghibe an sunneti, që ju ka thonë, kush largohet nga që kjo tradite e jeme, nuk është prej neve. Këtu del në shesh se Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka qenë krijes njeri, edhe ky njeri i ka të ndjenjat e veta. Çfarë ndjenja? Njeriu mundet mërzitet, njeriu mundet nervozohet, njeriu mundet hidhrohet, njeriu mundet lloj-lloj ndjenja të cilët i ka falë Allahu në trupin e njerit dhe Resulullahi mundet me i përjetu. Kur ja bajnë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam krejt intrigat edhe lojat në Mekë, fillon Resulullahi sallallahu alaihi wasallam më u mërzit. Dërsa Allahu xhalla xjalaluhu nuk ka qef Resulullahin ta shohë të mërzitshëm. Na i kemi treguar shpesh tregimin kur Resulullahi sallallahu alaihi wasallam shkon në Taif për t'i thirrë njerëzit, e ato organizojnë atje që me gurzu pejgamberin alayhis salam me gur, edhe për xhakosin Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me automatizëm, Allahu e dërgon Gjebrailin me melekin e kodrave, edhe vin i thot, ja Rasulallah, o i dërguar i Allahut, apo ki qef me mua është meleku i kodrave, apo ki qef që këto dy kodrat, se po shohim se të lëndon, u mërzite, ti marmi që të dy kodrat dhe ti përplasmi për mi banorët e Taifit. Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu tha wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nuk të kemi dërguar ti jashtë se mëshirë, o pejgamberi i Allahut. O Muhammed. O ti i përzgjedhur, ti je rahmet. Edhe në ta marrë vesh këtë dunjaja, se ti unë të kum zgjedh. Ti je njeri, ama unë të kum zgjedh, edhe unë të kum bon sikur që du unë, dhe në momentin që dikush ka problem me Resulullah, s'ka drejt për zdrejti problem me Muhammed Mustafa. Ka problem me Zotin e Muhammed Mustafas. Këtë rast ka problem me Allahu dhul xhelal. Allahu kur e pa të mërzitshëm, ja dërgoi Gjebrailin dhe po i thot: O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ti je mërzit se ato s'po të lejnë më fal. Këshire, thot uqtulu Yusuf, vlezrit e vetë të janë qu për me mitë për Jusufit. Subhanallah. Kur, parashtrot pyetja, kur arin vlau me bo plan për me mitë vlaun? Ktheu një histori të prap. Ademi, a.s. i kish digjen. Habili edhe Kabili. Pse u qu me mitë vlavin? Për shkak xhelozijës. Në një familje, bajnë me xhamat, në një familje në të cilën ka me i xhelozia të evladët apo të antarët e familjes, shejtani vetë se e ka startu betejën e vetë në të familje. A hini xhelozia. Murtezi e ka bleni kërtë mirë. Ja nisi vllavi vet, Abdul Gafuri thotë, pse e ka marr? Çish e ka marr? Kam rriti me e marr. Jo, pika e mur. Baba pse ja lejoj? U dëshën e mu me ma bon. Hini xhelozia.
Kur të hije xhelozia, shejtani drejt për zdrejti e çet në ditën. E para bërzin është xhelozia. E dita me automatizëm ajo është zinxhir, e krejë njëri tjetrin më herë. E krejë tjetra urrejtje. Si ti e xhelozia, ta dish se mas xhelozias do vere urrejtje. Çka do të thonë? Urrejtje do të thonë me marr i nat njëri tjetrin. Hin i nati. Si të hije i nati, halka e tretë është vrasja. Djali i Ademit e xhelozoi vllavin e vet, se ati i ra hise me marr atë më të bukurën, këti i ra me marr për grua atë më të shëmtuar, e ke dojke atë më të bukurën, edhe xhelozoi pse këti më ardh, filloi ta urreje, edhe filloi t'ja boje planin se si me emit. Edhe këtu djemte Jakubit a.s. kur shejtani punoi në mesin e tyre, edhe ja u mjelli në shpirt xhelozien, kaloi në fazën e ditë e urrejtën Jusufin a.s. Kur e urrejtën Jusufin a.s. shejtani minë herë ja u pruni atë kurthën e tretë, i thirin gjunahin e tretë, ta uktulu Jusuf, foli në mendim, ja u dha ide, dhe njëherë njëri thot, po lënëve në shprejet se ki ideja vetë. Jo, ideja të këqia mëse leti shpreje. Mendimet e këqia shka kanë urejtje, shka kanë sharje, shka kanë poshtërsi, shka kanë prekjet në muzit, ato ideja nuk ban me i lonë, me i shpalos, se nuk janë ideja të njerit, por shejtani vene dhe inspiron insanin. Njeri mendon se vallop, mendimi jembe, jo. Tha pejgamberi a.s. Inna shejtane yajri fi ibni Adem majra ad-dam. Shejtani hecë në për damart e njerëzve, edhe vend në kokën e njerit, që këtu më krije, edhe ja inspiron vezveset. Edhe i thot, thujeve që këtë, zbaut me nami, ta tham edhe unë një laf, ta tham edhe unë një biset, këtë janë të folë, po edhe unëve, s'ka shka me folë. Ose të folë ishta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mirë, ose tha usmut, që do me thonë? Do me thonë hesht, shuj. Njeri në qovë se nuk din me folë mirë, obligohet me hesht, jo me folë shkamos. Sepse në ditën e kiametit të ndëruar vlezër, tha Rasulullah a.s. për një fjalë që ka ti se ki bo men, 70 vjetë Allahu dënon me gjujtë në gjenem, për një fjalë. Ti ki 70 vetë jetë, për një lafë mërënda 70 vetëve, 70 vetë më dënu në gjenem, la hawla wa la quwwata. Allah i në arrujtje nga zjarë në gjenemit. Tha uktulu Jusuf, mbytni, tha Jusufin, au itrahuhu ardan, yakhlu lakum wajhu abikum. Tha ose ta marmi ide, ta marmi Jusufin, ta gjujmë dikon, me një tokë, tha kus, në qkoje, ta gjujna. Të largohet, ta yakhlu lakum wajhu abikum. Tha qatere, tha ka me ju meti juve ftyra e babës. Subhanallah. Shumë interesant, Allah e përshkru. Tha ka me ju meti juve ftyra e babës. Po trupi qeter, gjithmonë njerëzit nuk ta këshirin trupin, ta këshirin ftyrën. Tha, pabe si na këshirë keve, si me amit babën. Si na këshirë ke ftyrën. Kur kështë ta këshirë dorën, komën, kur kështë ta këshirë barkën. Thot, ka me i met ftyra, se kretë përshkrimet, dashuria po uretje, nuk përshkruan me dorë, ashtë nuk përshkruan me barkë, blerim, po bohen me shka, me ftyrë. Ai shka dënë të kesh ftyrë, ai shka dënë të pret me busqeshje, me një dritë veçanë, ai shka të urejnë shka banë, ose mrollët, ose e këthen ftyrën ka qëtëranë, ti i të oti njeri, së të pash, i marot, ka pa, me ftyrë, tha ka me ju mejtë ftyra e babës. Qëni, pse ftyra e babës, se Jusufin a.s. e ka limu, e ka qaf, e ka këshirë, është kujdesi Jakubi a.s. Dërsa këtë të mëdhojt, fort e fort nuk i ka këshirë, se i ka ditë, si kur një babë, kur e di një evlat që e ka hajlas, i thojnë hajlas, së është i hajrit, se as se këshirat, as si interesot me atë hezbe, dhe se ti si e për me të këshirë ti e. Jakubi a.s. Qatë shumë shka ja ka dhonë vëmendjen e vladit, na thamë para dit ligjeratave se baba duhet jeti kujdeshëm,
shumë i kujdesshëm duhet të jetë, që ashtu si e këshir njënin, këshir edhe tjetrin për mos me shti armiqësi. Resulullah sallallahu alaihi wasallam tha: "Ittaqullah wa'dilu baina auladikum." Kini frikë Allahut o ju prindër dhe bëhuni të drejtë mes evladëve. Në qoftë se njënin e këshir edhe tjetrin. Në qoftë se njënin e limoj edhe tjetrin. Në qoftë se njënin ti blej edhe tjetrin. Tash zemra kanë do më shumë në tjesën zemër, mos ajo reflektoje në fytyrë. Ato e kishin dert dhe e kishin gajle një problem, e kishin se baba neve nuk na merr hiç. Baba neve nuk na këshir hiç. Baba nuk na përfill hiç. Na kina qef që të na përfille. E vladi sa me kohë një madh. Ju ma djetërit e ka gjithë. Sa me kohë e vladi madh. Prap ka qef të qafish. Mos i thujmë se, bese u ka bo si magaru në halaka me qaf. Qafe bese a i ka qefaj. E lin një knatësi. Mere të lëç ke babo, se të puthi. Hoxho, mune të puthi gjëllin të. Puthë mërë se i joti është e vladi jotë është. Puthë mërë se gjdo puthje shka e jep e vladit tanë, ti ja largon shejtanin, e para. E dita, zbret dashuria jote, energjia pozitive prej buzve në zemrën e ati, a e një fort vetë, babën be ka mune. Ne e pas 100 vetë, babën veç kur ta shërë se i kin nga tu, babën be ka mune, a ka be kush me mua, se baba e më është nga tu. Qafe, puthe, sepse ki me e pa se si kanë mu ndru raportet me vladin ta. Oshta, hiqbe gjaliem s'po, hiqbe s'po angazhot me mu. Si veni lothja ras gjumit, as vet, a uqove, a pushove, a angra, a pite, a je i loth, a si i loth. Po ti e me sebeptar. Ti e sebeptar që gjaliot është ashtu. Po mirë, se ti njerë nuk uqove të dera të pritish, kur të vera i pipune mi thonë, o birë, a u lodhe me lëqke babës. O Allah i be ti qeltë, dirë të rëskit tije, në brodh nga e keqja o birë se, po mitësh be, kur po vinë misafirë, mos ban muhabet për partijasht. Muhabeti më i keq ka është me bo muhabet për partijasht. Se njerëzit më të këqish ka egzistojnë ruzullin toksor janë partijasht. Unë e di se dikujna si konvenon, kjo edhe ma shkrujnë mu një minus a gje, edhe dikur më kapin mu dikun a gje dikun, po mus, fort e fort, se kam shumë gajle, po njerëzit më të këqin, ruzullin toksor, që dalin para njerëzve dhe ketë me si e faqe, selam aleikum, ka arë selam aleikum, qelani safin e dale, more hiq, atë fund gjamije se gjë, s'ka ven për partijasht të fund a gje, hiq. Ato janë më të këqit që ka egzistojnë mesin e njerëzve, a i dini pse? Se janë rëna veca. Mos ja ban muhabetin ati, ban ja muhabetin e gjallit tanë. Thuj gjallin e kam be unë mitbe i shkretive, elhamdulillah. Korke, e në me të bodën i të keqe, thuj kur të keqe e vladjem s'ka bon. Edhe shka të boje gjallim, unë i qëndroj mas. Në qovë se të vetë, o bab, ata bëjna me që këtë punë, o birë, shka të bëjsh ti unë e mas ti. Që kështu ndërtohet karakteri e vladit, që kështu i pët vullnet e vladit, ka e mira, normal, jo ka e keqe, jam i thonë se, kur është e keqe, si bab dush me i thonë o birë, tu është gabim e vlad, më o birë i babës se që këtu nuk banë me bon që kështu, ama kur e shese është pozitiv, kur e shese a i hec, në rrugën e drejtë zotit, i vesh jepi për krahje, edhe thuj, o birë ti mësu merë me vlad, ta që është shkolle, ta bish për shkolle, mësë argjokohen, unë e baba ti sosi, patligjona, speca, pazarlëkin, unë të asosi, gjubret, unë të... Bohu ago baba, amal baba, ani, që në rëngat e vladit letoja jetën, ka me dasht, edhe a i s'ka me ushkep as një herë për ti. Tha, u këtullu Jusuf, a u të rahuhu ardan jekhlu lekum u e gju e bikum. Tha, si ta mitni ose gjujni, s'ka me kanë mu marë, ka mu marë me juve. Ftira, ka me ju met juve. Që do me thonë e vladi pas ka nevoj me ta pa ftyrën e busqeshëm. Mos i re e vladit, i mrollt, mu më thirën, ishim pas fjallos baba edhe djali, edhe më thirën në ka hoqë ta ka një problem, hajde tha se du të regulloj problemin, tha se nuk ban kështu. Jemi bo gazi dunjajës, tha baba me birin, tha janë bo rezim. Kur shkova atje, shka puna që baba, o që tha ti se di, për ati vazhilerve pak citron, shka janë. S'kina në këtë gjami, alhamdulillah, janë këtë mirë, sështo. Kur kollë, ajde se, pele shka u ka bon kje, buri math. Shka puna ka gjithë, tha, o hoshta, s'jam tha unë e razita me gjallin. Shka ki, tha e ka marë nusën, tha kish donë qashi.
Subhanallah. Po hova gjithashtu su ka bo Kiameti, e ka marrë nusën, ka dërë qashi, elhamdulillah, se ka marrë shvalerkën, e ka marrë nusën, se ka marrë të ta marrë e ftyrën ti e të shkoj e mas punëve të lëshë, e ka marrë nusën, e vetë ka shku. Tha, pa marrë izën pi mu, nuk bon këto punë. E unë për i thamë ative pleshëve, shka mendojnë se ala që kështu me izën, kaloj ka jo kohë e iznit. Tash është koha e TikTokit. Tash është koha e Instagram. Tash mos i lipti ato gjemë të zamanit, se as ti si e plak i zamanit. Disa punë duhet t'i pranojna, që ashtu si i vinë, si servohen. Po shtash u ndru jeta mo, nuk është më ashtu si përpara hajsh me ketë me nisan, tash ketë me porcione. Tash përpara o ko nuk ka ditë, ka fol njoni, ketë qertë kanë gusht, tash ketë folin kur kush kërkan se ngonë. Kjo është ai zaman. E tash duhet të adaptohu. Unë të orë në gjami, gjamin qelë, verë ishte, një agjive tonë gjamiës, të po me dalë të dera, unë në kera i sëmba, e nusja të i thonë, hajtë agji baba, shko, në gjami, veç hoxha shka të dorën tije. La ilaha illallah. Shko, dhe. Elhamdulillah, hoxha ju dorën, s'ka problem. Ta ka me ju me të baba. Mitë një Jusufin, ka me ju me të juve baba. Tha, jekhlu lekum vëgju e bikum më të kunu min ba'dihi kaumen salihin. Tha, edhe pse kjo punë është e keqe. Qere, subhanallah, katilin më të madh, kur vret, me e vetë mas vrasjes, e kanë provu shken start. Me e vetë mas vrasjes, kur e ka bo vrasjen, ka myt dika, me e vetë qka ki bo, asë një nuk thot këm bo mirë. Kërejt thojnë, këm bo keqë, a më u bo. Jam gut, si jam konë vedije, nuk jam konë kështu, nuk jam konë ashtu. Kur i merë Murtezin pytje si policë ato kriminelt, asë një nuk thot e këm bo me qëllim, se me vonë me thonë me qëllim Murtez, i shtohet apo dënimi, ale ma shumë. Thot, këm gabu. Kurani e shpalos që ketë element psikologjik të traumës ati që ban gjuna, gjithmonë kur ta veti shatë që ka bo gjuna, a e ki bon që ketë me vedije, a e ki ditë se është punë e keqe, a e ki ditë se është punë e mirë, a i e dakord dhe pajtim që e ki bon ketë, thët, jo, be, thët, gabova. Që Kurani thët, në qoftë se e bojmë këtë punë, kjo është punë e keqe, ama thot, mësi ta bëjmë, thot, të tekunu min ba'dihi kaumen salihin. Mësi ta bojmë, habese që shejtani si lunë. Habese do të përmesosh. Ja ofrojnë djali tri një punë të fliqt, një punë të pamoralshme, edhe ai nga edukata familjare thot, jo. Shka i thot shëki shejtanit? Je shejtani, po shëki shejtanit. Thot, ti budal, po habre baneve se, masane, se të përmesosh, masane. Ska lirë, bane njerë, masane do të këteu, prapë shko falu, hajde të njerë me neve, vesh njerë. Kështu ma shtëronë, vinia. Vesh njerë të tajde me neve, vesh njerë bane sportskën, rumbulla kësoje, vesh njerë fugi ato zarat, vesh njerë hin në kazino, vesh njerë hin në ato shpijat villa, veç njerë vedh, veç njerë mashtro, veç njerë, shejtani masane i thot, po ti e baneve, pa u bonëse, su bo kur gjonë, bane në njerë. Kish vedh njoni, edhe kish arte hoxha, i kish thonë, o hoxh, vedha, thot Allah i ta faltë, pendohë. Tamam, thot hoxha. Prap shkoj shejtani e asi, tha, habës e zbot nami, është sa mirë, bon e pare. Vedhe në njerë. Vedhi erë të hoqë, ata hoqë. Prap vedha be. Ma birë, thot pëndo të zotit, thot se ki mu bon velajduk. Hajdut ki mu bon. Dhe kjo nuk është e mirë se i dhëron zotin. Shejtani i erë dhe tha, habe dhe se lene hoqë është ka thot. Veqe në njerë. U munu të luftoj e shejtanin erë të hoqë, thot të hoqë. Me vedh trera, a bot me njëri hajdut. Që kështu janë ato punë.
Ai I cili vedh, ai I cili mashtron, ai cili Allahu e toleron, ja qel derën e teubës në të kthehet, por edhe mos të haroje se e korit. Kona Hazreti Omerit e kishin pas zonë një hajdut. Sa ka hajdut shtaj? Shtaj përpara kanë hina për shtëpia. Shtaj s'ka për shtëpia, shtaj me kalem vedhin ata. Veç e vënon kravatën e kuqe, edhe rështohet me do shkronja me një flamur të koqë sarit ma vetë kujtë që flamurat partijake, edhe bëhet hajdut, ama ketë se ze ligji. Ki hin kufi, dërzohet, del, vedh, ban, kur kush të kur gjëhet, kur këtnina. Veç e dojnë rritë e shpia ti, muslimonin pa faj ishtin 300 vetë burk. Se ka gajle, pse s'ka bonki kur gjonë, kish bonki, se këshin ishtin burk. Tash hajduqt nuk janë si për para me hin shpi. Hajduqt, ti shkon asë të jo meri gjallë, valla, këshin ndru ma bejt. E këshin zonë hajdutin. Edhe blerimi kanë thonë, bere ta qënë atë Hazreti Omeri. Kur e qënë të Hazreti Omeri, i thënë Omer, ka veth, e zunëm. Thot preja dorën. Që shmore preja dorën? Preja dorën! Omer, gjuna bre, falja bre, a thot Allah I rahmet, me falja që ka në toka, I të më shiron a që jënë qilë, a ka thonë Allah me bonën I të më shirëshëm me zveti, a preja një thot dorën. La ilaha illallah. E marin, mora, prejesi, udhëhetësi, halifja, thot preja dorën, mora ta preja dorën. E prejtën dorën. Erdhën ato I thanë, Omer, s'na I bone qefin fort. Pse? Tja kështë falbe se I ri. Thot, hajtë shkojnë I shtaja gje, doktor të ja lidh dorën e prejme, vetni, thot, sa herë ka vedh. Vetni, sa herë ka vedh. Shkojnë ati dhe në gjallë. Hajde, u krimo, ketë, u prej dorën. A ka mundësi me nga të regu, për një me, sa herë ki vedh? Thot, e 14 herë, 13 ku vedh, kjo është e 14. Që do me thonë, Zoti nuk të koritë më në herë. E ban një gjuna, Allah I tamlon. E ban një gjuna qeda, Allah I tamlon. E ban tretën, katërtën, masan e plasin videot sekret, dalin bombat, buf, buf. Kur dalin ato, do I ndrojnë pasoshat, do I ndrojnë emnat, do hikin, do I bëjnë. Se të korit Allah I gjëlle gjëleluhu. Ama me të parën, së të ka korit kur Allah, me ditën. Vë të kunu min ba'dihi qauman salihin. Dhe ju keni me bo për njerëzve të mirë. Bane njerë, I thot shejtani, mitni Jusufin njerë, edhe pastaj dera, Zoti se ka mbyllë me derën, ka me ta mshenë, Allah I ti derën, pse me ta mshenë. Pendosh edhe kemi u bo për njerëzve të mirë. Allahu gjëlle gjëleluhu tha, qala qailun minhum la taqtulu Jusuf. وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Tu ato bisedu me zveti, njoni tha mani bese vllave e kena. Mani bese Jusufin e kena vlla të vogël be. Reagimi I njonit prej vlezërve të Jusufit bëhet edhe sot. Mledhen 3 vllazni kundër një vllavit, edhe njoni thot mani, shële të t'i gojën, ti s'ki drejt më fol. Reagimi I njerëzve kundër padrejtësisë, atyre që bëjnë padrejtësi ju duket shumë e madhe. Ju e dini shpesh, unë në qërsi kur e kom thonë një sen, masanim më kanë qudë një mesazh apo më kanë thirrë telefon, o gja, nuk o mirë kjo punë, o gja, ja, o gja, që këto e ki prish, vallaj, ndeshe prisha, ndeshe ndreqa. Aj që e ka mizën për mi kapuq, ne mos ta përzoje, mizën se kalzën se është aj. Gabimin pranoje si gabim, dhe zbatoje të kundër të në asaj që është e qëllume. Tha monive, tha se vla kina, ato I kësejtën minere, tha bare, tha masam, madam kina vendos kejt, tja bëjmë, ta largojmë Jusufin, a I kemi qëllim, ta largojmë Jusufin pi babës, atëre tha ta gjujmë me një bunar. Pse me gjujmë me një bunar? Tha, spaku, tha, dhe kaloje dikush këtu në shkretin, kur ta shoje, tha që ka me të pa uj, dhe verën bunar të mare uj, ka me gjithë Jusufin. A.s. Subhanallah, kitë që ketë e përshkruan Allahu xhelle xhelalu me një përshkrim shumë precis për me ja letu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam brengën, me I thonë o pejgamberi Allahit, ti s'kan gjujt në bunar, vllavin tan Jusufin e kanë gjujt bunar. Vllavin tan Jusufin, vllaznit e vet kanë ndesh me mit, ti s'metën o pejgamberi Allahut. Kjo nuk do me thonë se shtaj nefsit funksionoj edhe të thojë ti unë e ku marr misionin e Zotit, pse ki populli jam pasi,
edhe ti kadal të largohesh nga rruga e drejtë. Mos u mërzit. Dhe bohu i fort që ashtu si o konë Jusufi i fort. Thot se ata dëshën ta mytin, pastaj thot si rezultati asaj që njoni reagoj kundër të keqës, pak, thot e gjujtën bunar. Për atë arsye mos u mërzit, thot se na këto ti tregojmë këto tregime për me të stimulu me vazhdu. Për qatë djetarë të thëjnë surja Jusuf, kush e merr edhe lexon edhe mediton në surën Jusuf, për këtë problemet e jetës ka me gjithë përgjigje. Se në këtë sferat, Jusufi a.s. u ka sprovu. U ka sprovu në familje, u ka sprovu me vllaznit, u ka sprovu, u ka largu, ka met një lloj jetimi. E kanë shtin bunar. Çka do të thonë me gjujt bunar? Do të thonë me up shpresat e jetës, pela kalon dikush ajo. Po me nxerr pi bunarit, po me shit në treg si rrop. Pastaj me e marr si izmeqar. Pastaj me u akuzu për namus. Pastaj me u prangos dhe me u burgos. Pastaj me meti në mesin e kriminelve i drejt në padrejtësi. Pastaj me dalë selamet edhe mu bo minister. Pastaj që do t'i shojmë inshallah taala, në qoftë se Allahu na jep imër dhe shnet, do t'i shojmë në derset në vijim. Lusim Allahun xhalla shanuhu ve xhalla xhelalu që Allahu te bareke ve taala këto ajetet kuranore të jenë udhërfyjes dhe udhëzim në jetën tonë, në sfidat të cilët ballafaqohemi dhe sprovat që ti te kalojmë me sabër inshallah. Ne lusim Allahun riniën tonë në Islam ta udhëzon, plegjëve tonë t'i jep ymër gjatë dhe shëndet të plot, të smuntit, Zoti t'i shëron, të burgosurit pa fajshëm, Zoti t'i liron, zullumqart me zveti, helaç t'i bën, neve nga zullumi ati t'na mbron, Jannatul Firdausin nasib na i ban, aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.